Të nderuar vëllezër besimtarë, Pejgamberi alejhi salatu vesselam e kishte marrë mbi supet e tij përgjegjësinë dhe misionin më të rëndësishëm, por edhe më të rëndë. Kishte mision prej Allahut të Lartësuar, i ngarkum prej tij pra, që njerëzit t'i vetëdijsojë duke i kthyer në besim të drejtë, duke i kthyer në bindje të drejta dhe duke i kthyer në rrugë të drejtë për të jetuar, të vepruar dhe për të folur mirë dhe marë. Dhe pjesë e këtij vetëdijsimi, pa dyshim ishte që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk linte mundësi vetëm se ua kujtonte shokëve të tij pastaj edhe neve përmes tyre për rëndësinë e vlerësimit të nimeteve, dhuntive dhe begative të Allahut, se ato duhet të vlerësohen, ato duhet të ruhen dhe duhet falënderuar, po edhe lutur Allahu i lartësuar për to, që të mos na i merr dhe të mos na largojë. Të nderuar vëllezër, duke u nisur nga ky parim, pejgamberi alejhi salatu vesselam shpesh u ligjëronte shokëve të tij që të jenë të ndërgjegjshëm dhe të dinë të falënderojnë Allahun e Lartësuar për nimetet, dhuntitë e tij dhe t'i vlerësojnë ato drejt, t'i ruajnë dhe t'i kultivojnë edhe më tepër. Dhe në mesin e këtyre ligjërimeve, pa dyshim është fjala e tij e njohur e pejgamberit alejhi salatu vesselam kur një ditë ju tha shokëve të vet, men men asbaha aminan fi sirbi. Kush zgjohet mëngjes edhe është i sigurt, ka liri në veten e tij dhe familjen e tij. Pastaj e, e, ka me hongër edhe me pi dhe gëzon shëndet atë ditë është sikurse krejt bota me ju pas dhënë atij. Që do të thotë të nderuar vëllezër, se nëse njeriu nuk i ka qëto edhe me ia dhon botën nuk i duhet. Ai i cili s'e ka sigurinë, ai i cili s'ka stabilitet, s'ka liri, çka i duhet? Çfarë do pasurie me pas të vetën? Ai i cili nuk ka shëndet, çka i duhet? Bota me ia dhon. Po dhe ai i cili nuk ka çka me hongër edhe me pi edhe me pas pasuri e pasuri, përderisa me to s'mundet me ble ushqim, çka i duhen? Mirëpo neve po na intereson më tepër kjo e para. Domthon liria, siguria dhe stabiliteti, për cilën pejgamberi alejhi salatu vesselam i kishte porositur shokët e tij që ta lanë vendlindjen sepse nuk e gjenin vendlindjen e tyre. Nuk ishin të sigurt në vendin në të cilin kishin lindur, i kishin pronat e tyre, pasuritë e tyre, ishin aty të rritur brez pas brezi dhe i porositi që ta lin, ta linin vendlindjen dhe të shkonin në një vend ku ka siguri dhe ka liri. Dhe pikërisht shokët e tij, sallallahu alaihi wasallam, të gjindur përballë torturave edhe mizorive që ua bënin pabesimtarët, pejgamberi alaihi salatu wasalam tha, shpërngulini. Shkoni në një vend që quhet Abisini, e aty është një mbret i drejtë i cili nuk bën padrejtësi dhe ka liri aty. Sepse s'po e gjejmë këtu lirinë, s'po ka këtu siguri për neve, për trupat e tonë, për jetën tonë, për familjet tona, për pasuritë tona, andaj shkoni atje ku në një vend në të cilin flitej krejt gjuhë tjetër, në një vend i cili ishte në fe tjetër, mirëpo në atë vend mbretëronte siguria dhe mbretëronte liria dhe për ata pejgamberi alejhi salatu vesselam i orientoi shokët e tij të udhëtonin atje. Pastaj edhe vetë pejgamberi alejhi salatu vesselam duke u gjindur përballë mungesës së sigurisë, edhe lirisë, Allahu i lartësuar e urdhëroi që ta linte Mekën dhe të shkonte në Medinë. Pse shkoi në Medinë? Pse i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kur e la Mekën, i dolën lot. Edhe po i thotë oj Meke, aq shumë janë të lidhuna zemrat tona për ty, saqë kurrë s'të kishim lënë të gjallë, mirëpo ja që po, njerëzit po na largojnë edhe po detyrohemi me u largu prej këtij vendi. Do thotë e la, e la pejgamberi alejhi salatu vesselam, mirëpo i mbetën sytë nga Meka, i mbet zemra në Meke, të cilën e donte. Mirëpo s'ka siguri aty. Nuk ka liri për me zhvillu jetën normal, atëherë u detyru me kalu në një vend tjetër në Medine. Pastaj kur shkoi në Medine pejgamberi alejhi salatu vesselam, filloi me organizu shtetin. Filloi me ndërtu një shtet në baza të shëndosha, e prej parimeve kryesore të këtij shteti është liria, siguria dhe stabiliteti. Fillimisht muslimanët po i mëson se qysh duhet me u sjell njëri me tjetrin, edhe qysh nuk duhet asnjëni me e cenu ose me e rreziku lirinë edhe sigurinë e tjetrit, mirëpo njëkohësisht bani marrëveshje edhe me pabesimtarët që ishin në Medine. Dhe në marrëveshje shkruanin, shkruanin në mesin e pikave se as na nuk ju rrezikojmë juve, po dhe ju nuk duhet me na rreziku neve në lirinë tonë, në familjet e tonë, në pasurinë tonë. Dhe kështu, pejgamberi alejhi salatu selam, pasi që e vendosi këtë bazë, me plot të drejtë, po e thot një kërcënim për atë i cili synon me e prish këtë stabilitet dhe me e minu këtë liri. Thot pejgamberi alejhi salatu selam, men ahdethe fil Medine. Ai i cili bën trazina, sjell pasiguri, e cënon ose e rrezikon lirinë këtë vend, fa alejhi la'netullahi wal malaikati wan nasi ejmain. Mbi ta është mallkimi i Allahut, mallkimi i melaqeve dhe i krejt njerëzve të tokës. Domthon kaq shumë mallkim dhe kaq gjynah i madh për shkak se po don me e prish një rend të cilin po e vendos pejgamberi alayhi salatu salam. Po don me largu një nimet ose tenton me largu një nimet ose me zbeh atë ose me rreziku ekzistencën e tij e që është siguria, liria, stabiliteti, paqja në në atë vend. Në anën tjetër, Allahu i lartësuar duke i nxitur dhe duke i joshur njerëzit që me me u bë besimtar, edhe duke u treguar frytet e besimit, se nëse bëheni besimtar keni me gëzu këtë, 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 në mesin e joshjeve, edhe nxitjeve që po ja u bën Allahu për m'u bë besimtar, thot alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ata të cilët kanë besu, bëhen besimtar dhe besimin e tyre nuk e përlyn me mosbesim ose forma të ndryshme të idhujtarisë, ata do të kenë siguri, stabilitet, paqe dhe liri. Edhe pse shumë prej dijetarëve kanë përmend se kjo është për botën tjetër, mirëpo ajeti nuk e përjashton mundësinë që ky person me e gëzu stabilitetin, me e gëzu qetësinë, lirinë edhe në edhe në këtë botë. E aq më tepër kur në një shoqëri përhapet Islami, edhe përhapen vlerat e Islamit, edhe përhapen mësimet madhore të Islamit, të cilat janë shumë të mira, madje janë të pakrahasueshme dhe të pazavendësueshme, patjetër se ka m'u përhap liria, siguria dhe stabiliteti. Për ata pejgamberi alayhi salatu wassalam thotë nuk ka besuar, nuk është besimtar qysh duhet, nuk ka besuar ose nuk është besimtar qysh duhet tri herë. Shokët e tij thanë o i dërguar i Allahut, kush është ky që paska maru puna e tina? Puna e tij paska maru, paska falimentu, kush është ky? Thot ai i cili nuk është rahat prej tij këqija. Thonë s'ka siguri këqija prej këqijës, atëherë s'është musliman kë. Pastaj në një vend tjetër pejgamberi alayhi salatu selam tha muslimani i vërtetë është ai nga dora dhe gjuha e të cilit tjerët janë rahat. Do çka me gjuhën muslimani me gjuhën e vet, me dorën e vet, edhe me me veprimet e veta nuk duhet as me i shku nër mend që me e cenu lirinë stabilitetin, paqen e tjetrit. Kjo është kjo janë mësimet e Islamit, e për ata Allahu i lartësuar, po i josh muslimanët, njerëzit po i josh që m'u bë musliman, se kur të bëheni musliman keni me gëzu këta, keni me gëzu paqe, stabilitet dhe siguri. Dhe sa më fetar, dhe sa më të përmbajtur në mësimet, ndaj mësimeve të Allahut të lartësuar dhe fesë në përgjithësi, që që janë njerëzit aq ma shoqëri e, e shëndosh, aq ma shoqëri e sigurt, aq ma shoqëri e, e marë është ajo. Por ndryshe, kur humbin këto vlerat, përhapet pastaj pasiguria, përhapet hajnia, përhapet zinoja, përhapet bixhozi, përhapen, përhapen, përhapen dukuri të shumta të cilat pastaj e largojnë, e minojnë ose e zvoglojnë sigurinë në në atë vend. Të nderuar vëllezër, nga krejt këto që u thënë, Ajo që duhet ta kuptojmë dhe ta marrim si mesazh është se liria, siguria është nimet prej Allahut të lartësum, i cili duhet të vlerësohet, duhet të ruhet, edhe duhet ta lusim Allahun e lartësuar që me na i lon sa ma sa ma gjatë. Të nderuar vëllezër, Ato që jemi që janë në moshë më të shtymë. Nëse e kthejmë situatën para 26-7 vjet, ku jemi kon? Që s'kemi pas siguri, as kemi pas lirinë edhe më të thjeshtë. S'ishim të sigurt në shtëpitë tona, s'ishim të sigurt në pasuritë tona, s'ishim të sigurt në veten tonë, në familjet e tona. Sepse dilte njeriu dhe mundte me u kthy në tabut, ose me sjell dikush të vram, ose nëse e gjonin xhenazën. Pastaj e shumë e shumë probleme të tjera. Ndërsa Allahu i lartësuar me madhninë e tij, me urtësinë e tij, boni disa faktorë të ndryshëm, i boni disa sebepe me të cilat, përmes të cilave pastaj na erdh liria dhe na erdh siguria. Liri dhe siguri të cilën na duhet ta mbajmë tash. Duhet të ta ruajmë dhe të kujdesemi për të sepse lirinë dhe sigurinë e bën njeriu. Neve na duhet që tash liri dhe siguri në mes në mes vete. Sepse rreziku i madh, rreziku prej armiqve të jashtëm ka kalu. Mirëpo e kemi problemin, rrezikun edhe e prej armiqësive të njërit njëri tjetrit. Të nderuar vëllezër, qysh ka mundësi me u ndi sigurt kur në shoqëri përhapet hajnia më të madhe. Ai i cili lodhet ton ditën, edhe nuk i nalen djersët, edhe atë pak pare që e fiton, nuk është sigurt me pru te shpia, se del dikush në rrugë ja merr, ose e bjen te shpia vjen ja merr dikush. Çfarë siguri është kjo? Çfarë liri është kjo? Ose del prej shtëpisë mirëpo nuk është i sigurt për familjen e vet që i ka lon te shtëpia. Se mos po hin dikush po bën diçka. Ose del në rrugë, mirëpo gjithashtu nuk është i sigurt për jetën e vet, sepse jeta bëhet e lirë, sikurse që ka fillu me u bo e lirë sot. Të nderuar vëllezër, gjitha këto vrasje, gjitha këto lëndime, gjitha këto vetëvrasje që, që po shtohen dita ditës në shoqërinë tonë, çfarë sinjali janë këto? Çfarë sinjali janë këto? Këto janë sinjal se çdo vrasje, çdo shuarje e jetës pa drejtë, nënkupton se siguria në këtë vend po shkon tu u tkurr. Për arsye se del njeriu prej shtëpisë vet pa i pas hak kërkujt, e lajmërojnë hajde merrne se e keni kufomë në spital. Ose del si është ma s'miri në rrugë, me aksidente të shumta, me pakujdesi në aksidente. A jemi duke dëgjuar çdo ditë se në filan aksidentin mbetën kaq viktima. Kaq mbetën të lëndum. Sa e sa i lëndumi, sa e sa njeri ka mbet në kolicë, edhe s'un lëviz mo prej aksidenteve të pakujdesshme. Neve na duhet një siguri edhe një liri shpirtërore, me u liru prej problemeve edhe prej cilësive të egra që mundemi me i bartë shpirtin tonë. Neve na duhet me u liru edhe me fitu një paqe dhe një stabilitet me vetveten, m'u liru prej zilisë, m'u liru prej inateve, prej fanatizmave, prej armiqësive, urrejtjeve që kemi mes veti. Neve na duhet një siguri edhe një liri në punë, neve na duhet një siguri edhe liri, edhe kur dalim jashtë shtëpisë, edhe në shtëpi, edhe në pasurinë tonë, edhe në nderin tonë dhe të gjitha këto. Këto i bojmë na, të nderuar vëllezër. Këto ja sigurojmë njëni tjetrit na. Kur ne e ndim njëni tjetrin se pasuria e tij është e paprekshme, s'lejohet me prek, nderi i tij është vijë e kuqe që s'ban me e prek. Gjaku i tij edhe vijë edhe më e kuqe edhe më e trashë. Atëherë kështu e bojmë na sigurinë. Edhe kështu e rujmë njëri tjetrin. Edhe kështu i, i thellojmë edhe më tepër themelet edhe rrënjët e sigurisë, qetësisë, stabilitetit, lirisë, të cilën e gëzojmë elhamdulillah në krahasim me ato që e kemi përjetu më herët. Andaj të nderuar vëllezër, ky është mesazhi. Ne jemi kemi liri, ne kemi stabilitet, paqe, siguri, aq sa punojmë për to. Të punojmë pra, të punojmë pa u kursy, sepse fundja nëse o vetëm një njeri që punon, se dikush ndoshta mundet me thonë, çka bëj unë, kur të tjerët krejt janë tu ecë prapë. Kur të tjerët ju kanë kthy hajnisë, çka bëj unë nëse nëse i përmbahem edhe nuk bëj nuk mirrem me hajni. Çka bëj unë nëse të tjerët janë lshu në zina, çka bëj unë? Bën shumë. Bën shumë, ma s'pari nuk e rrit numrin e atyne. E dyta nuk je vetë, ka plot tjerë. E treta mundesh me qenë shembull, ja filani po mujka, edhe pa hajni, edhe pa rrenë, edhe pa mashtrim, edhe pa dredhia. Edhe kështu, gradualisht, fillon me u shtu numri i të mirëve, edhe kështu fillojmë me ndi, edhe me e përhap edhe ma tepër sigurinë, qetësinë, lirinë, stabilitetin në vendin tonë. E lusim Allahun e lartësuar që këtë vend këtu dhe të gjitha vendet e muslimanëve kudo që janë, Allahu t'i bëjë të sigurta, stabile, të qeta, ku njerëzit frymojnë lirë. E lus Allahun e lartësuar që çdokush i cili ka synim me e cenu ose me e rreziku lirinë, stabilitetin tonë dhe të muslimanëve kudo që janë, Allahu t'jau kthejë në trupat e tyre, në shtëpitë e tyre në vetet e tyre, që të mos kenë vakt me u marrë më me, me askënd, po të mirren me veten e tyre. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.